Ministri i Financave Ervin Mete ka deklaruar se Shqipëria ndodhet në një pozicion favorshëm për të rritur ambicien e zgjerimit të aksesit në financë dhe për të forcuar rolin e sektorit bankar në zhvillimin e sektorit privat në vend. Gjatë fjalës së mbajtur në 25 vjetorin e Shoqatës Shqiptare të Bankave, ministri Mete u shpreh se kërkohet tani më një angazhim më i madh i sektorit bankar për sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së ekonomisë, ndërsa tha se për këtë Ministria e Financave po diskuton për një plan përbashkët me Bankën e Shqipërisë. Janë katër drejtime të cilat kërkojnë avancimin e përpjekjeve tona të përbashkëta dhe i përfshirje më të gjerë edhe të sektorit bankar. Së pari, ky sektor duhet të jetë edhe më aktiv sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së mtejshme të zhvillimit të ekonomisë. Së dyti, i duhet kushtuar vëmendje posaçme alokimit sa më eficient të fondeve drejt atyre sektorëve me produktivitet për ekonominë. Së treti, paralelisht me rritjen e kreditimit, për cilën po dakordsojmë një plan përbashkët me Bankën e Shqipërisë, si edhe përmirësimi të alokimit të fondeve duhet bërë më shumë dhe këtu besoj është edhe roli i shoqatës në drejtim të rritjes së përfshirjes financiare të popullsisë. Dhe së fundi, por jo më pak i rëndësishëm, inovacioni, digitalizimi dhe modernizimi i mtejshëm i shërbimeve, kur jetojmë në botën e fintech dhe të inteligjencës artificiale, duhet mbetet një prioritet i sektorit bankar. Dhe paralelisht me këto zhvillime, duhet kushtuar vëmendje dhe rritjes vazhdueshme të sigurisë kibernetike. Ministri Mete tha gjithashtu se plani i rritjes, i miratuar nga Këshilli Evropian dhe që pritet tashmë të nisë zbatimin përmes një plani ambicioz reformash, do të shërbejë si një shtys për përshpejtimin e procesit integrimit, duke sjellë për vendet e rajonit disa nga përfitimet e antarësimit përpara hyrjes në BE.